Poezi për fuqi, është një njëjarë artistike për fuqizimin e gruas, do të flasim dhe të antajmë këtë bised me Vjolca Bajra, që është artiste, është poete, aksidentalisht të kote fundës, si që ne thotë thote dhe vetë, Flasim për jetën dhe karierën artistike në Meksik, Vjolta Bajraj është me ne. Mjëmgjesi, falemderit që jemi në Vjolta. Mjë falemderit që jeme që edhe në, në hyrët të programit kur ju prezentuam, thamë që nuk kemi pas në herë në dika që, që jetë në Meksik. Kemi pas misafirë që kanë shkuar, kanë performuar në, në Meksik, si që ka qenë aje pianisi, amë duke të edhe nga ka të për përshtypjen, po dika që jetë në Meksik nuk e kemi pas edhe është një rastimi me diskutuar dhe me juve edhe për jetën që zhvillohet atje, si përdo në mesin e shumë, shumë pak shqiptarve, që bëjë një jet aktive në Meksik edhe të për një kohë të qatë. Alketa tha poete aksidentale, po mjek e profesionistik, kjo po. <laughs> A të vëthonë edhe këtë profesionare u shtrani në baza ditore. Falem dhe të njerë që keni orën. Falem dhe që më keni fëtu. Unë në Meksik e më që njësë të 5 vite, unë jam mjek, jam drejtoresh në një klinike në Meksiko City, e, e thash që aksidentalisht jam bë poete, se Uh, kam fillu të shkruj vëndë, dhe kam fillu të shkruj poezi që një vite gjysë, më dërshëta. Pas i kje së të madhe gjithë dhe të bajra. Ashtu, ashtu. Atëherë ke fillu të shkruaj dhe të, të, të mire situaj që intensivisht me poezin. Po, unë gjithmonë e kam dashë literaturën, poezin, dhe shta për atashtu, jo kam qenë me gjithë po të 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 Nuk kam, kam shkru poezi se gjithë dhe ti ka qenë ashtu mirë në poezi që mm -hmm. unë jam di shumë e vogël. Mm -hmm. A i ka pa po në po, herë për kërështi, e gjevdeti po e zite juja? Po, gjevdeti e ka pa që unë di me shkru dhe shpeshëm ka thonë, Vjotës i shkru shumë a mirë se shumë student mi, a i ka dhonë poezinë në Universitetin mm -hmm. po, e Mexico po unë kam, kam qenë ajo pjesa reale e familjes, që kam thënë, ja, artisti jeti, unë e porri në... Unë jam jekja, unë jam jekja familje. <laughs> Edhe jam knash me poezit ati, jam knash me poezit poetve që i du, me literatur, po nuk kam, kam të nëtum me hin botën e poezis me shkruone. Po, kur ka shku që vdeti për kësaj botë, dhimbja ka qenë aqe madhe që unë kam ndi nevoj me një farë mënyre me gjithë një ngushu, me si gjithë një, një me nëzirë dhimbjen që e kam rena. Poezia më këtë rrasë për mu ka qenë si një klithje për shpëtim. Mm -hmm. Edhe kam fillu, kam fillu me shkru, kam shkru në fillim, kam shkru vishë për vete, pas kam fillu e, për kur i ka pas për vjetore, gjithë dhe ti kam botu në i poezie dhe njerës të kanë fillu më më thonë asa bukur po shkru dhe shto më kanë identifiku që, shkru si poete. Cila është e parë që e keni shkru? Edhe që e keni marë, që e mar, e keni që e kam shkru edhe që e kam botu, ka qenë kujdes kur flet me një grua që ka jetuar me një poet. Okay. Oh. Në no i varkë? Ose veç për mbajtja poezisë? Êshtë një poezie që la thotë që kujdes kur flet me një grua që ka jetë mu një poezë, sepse ajo ka jetu, ka bashkjetu me vdekjen, ajo është e botën ndryshë, ajo është e uh, uh, qësërime në zëgjve në në ndrysh, uh, në në dë, e ndëgjën ndryshë, muzikën e shiutën e shë e ndëgjën ndryshë, ajo uh, botën e shëndryshë, sepse ajo ka jetu me një poet me atë që jetën e zakonshme të ashtëndronë në të jash zakonshme. Pa ka shumë kjo është, dhilem, kjo, është, dhilem, kjo është, kjo është poezia që të kam e kam shumë. E thonë me, me të drejtë që poetët jo vetëm që bëjnë dëshurin ndryshë, e jetojnë jetën pak më ndryshë, ka një përceptim për botën pak më ndryshë, imagino pas taj edhe të tjera që i rëthojnë ata. Sa ka pas ndikim dikim dhe qëfar të kalën pas gjevdeti për pos krimtarin e mrekullushme të ti, që ne do të kemi kujtim të përjetë shëmë uh, gjitha brezat e generata të tje. Për juve personalisht, të jetosh me një poet, të rangu të tilë se që ishte gjevdeti, uh, të, të kryoni familjen, të bashkëtoni me poezin, me ato që qua e ngushlimi për shpirtin, pika për veshin, si tuar, si do që ta quash, është, që far, uh, të mjësijet dhe që farë të kalen realisht? Dhe jo bashkjetis gjitha të vite bashkë me gjevdeti. Tjetosh një poet, më thash, është një gjë e jashtë Nuk është e letë, tjetosh një poet, ata i kanë jetën e vetë emocionale, i kanë ato batisat e dëzbatisat e veta, qëllat janë prezente gjithë po jetën e një poeti, që li është poeti vërtet, që lind poet si gjevdeti për shembol, që ti si bashkudhëtare e ti duhesh me qenë në njëherë shumë tolerante për me kuptuat botë emocionale që e ka poeti. Shpesh her ti ajo streha ku aj strehohet, i aj muni ku aj mështetët, në të shta kur bota i duket e pavlefshme, je ajo e cila e përqafon kur ajo është i mërzitun, sepse bota emocionale poetëve është ndryshe nga një... E luhatëshme, ha? Ndryshe është. Ata e shohin, perceptimi i botës i një poetë është ndryshe nga një njëri zakonshëm. zakonë nuk është një emision për gjevdet bajraj. E dhe le nasho, nëse nashe dhe egzistona e bota për tema atje, mund të andjej. Por, uh, qëfar poeti, qëfar njëri ju ishte për brenda poetit në shpi? Gjevdeti ka qenë uh, në... Në shëshëri, gjithë ka qenë njëri jashtë sakonisht i kandëshëm, E, në tavolinë me pas gjithetin ka qeni mrekulli, i ka pas saj batuta të veta si ti kishte si ti ndjerte nga gjepi, po në shpi, në përdis shmëri, në ka qenë, shpesher ka qenë njëri e, depresiv. Ashtu. A po, he? Po, shumë herë... Se ishe i pak nachur me... Me plot, gjana, me plot gjana, po, me plot gjana. I, i do të ndryshe. Gjevdeti për shemën i ka mungu shumë Kosova, prej si kemi shkune në Meksikë, Gjevdeti gjithmonë e ka pas një zbrasti shumë të madhe që nuk është në Kosovë. A e ndjenë të mungjesën shumë? Shumë, jashtë A e konsideron të këthimin? Po, mu dhimet shumë gjevdeti që ka shku pa u këthynë Kosovë. Friga ti gjithmonë ka qenë që ndoshta do të vdes pa u këthynë Kosovë me jetu vitet e fundit jetësime. Pa, puna, Selinda, po, puna se linda, a? Po, gjevdeti ka qenë profesor në universitet edhe tashti me 6 mars, gjevdetit do të bënd të 64 vite. Edhe ne kemi prit gjevdetit edhe unë kemi prit që ajti bënd të 65 vjet. 65 vjet është me Po, edhe të kthehemi. Por në gjevdetit nuk i prit të 65 vjet. Nuk me interesant këtë depresiviteti, se që është dhalë kjeta me drejt, nuk është të programin për qëvdeti, po është shumë interesant, një figur shumë interesante, edhe që kemi interes edhe me dëgju për ti disa detaje. Këtë depresiviteti, vinte përshkak se, si me thonë, gjatë gjithkoj, të lojë për të shprej diçka edhe në, në poezi, apo ishte edhe kjo mali për vendin e mali për nuk e di për, për shumë shka? Po, gjithmonë, shumë herë për, me, për depresion egziston një shkak. Uh -huh. uh, shumë të në herave, uh, thash poet, në përgjithsi jetën, në përceptimin e botës e ka në ndryshe. Uh, gjevdetit i ka mungu Kosova në mëngjes, kërë që me, me pikafen, uh -huh. gjevdetit i o që me lajmet për Kosovën. Uh, orari për shembul ju jeni 7 orë këtu për para, gjëvdetit ka nejtë ato 24 orë shi gjëvdetit ka qenë ka punu shumë natën. Edhe në 12, në orani 2, gjëvdetit ka qenë i dhe shpesh herë e pa që a ka qenë me lajmi në Kosovë, me shka po në Kosovë, shka po bëtë në Kosovë, dhe më thënë... Si ka ndarë jetën... Ka, ka jetu në, në Mes, Mexico City, po ka qenë shumë i kyqën me Kosovë. Jash zakonisht shumë ka qenë i kyqën jeta jote në kratë e ti. E vështirë, përfundimisht e vështirë, jo e letë, si thash, ti e të me një poet, nuk është e letë, e thashtë dhe është. ju vetë, nuk është e letë. Një mje ke në profesion, një zonjë e dashur, e vlerësuar në karierën e saj, ju punoni në një rëbre klinikave në Meksiko, dhe vini shpesh në Kosovë. Si ishe ti, sa ju gjendë pranë, si e ndimove, sa ishe mështetja e ti kërësore? Mendoj si që... Si cilëson të i pranin të ndë jetën e vetë. Që ka qenë edhe edhe shpirtnore, edhe profesionale, me, po, me qenë edhe një të një një të Unë mendoj që kam qenë uh, një përkraje shumë e fort për gjevdetin, gjevdetja ka theksu gjithmonë këtë, që pa vjollë që nuk isha më plot gjana, jo pëse unë kam su me shkru poezi, po pëse unë kam qenë një mbështetje emocionale e ti Kështë shumë e fort. Nësishme. Jash zakonisht e fort. Uh, ajë gjithmonë ka qenë vjollë që është pjesa racionale e imja. Mm -hmm. Kur ajë ka pas atë botën e vetë artistike, uh, kur e ka shriku botën me sytë e një poeti, une kam qenë ajo që e kom prunë tokë dhe i kom thonë, Gjevdet, ktheju, <gjë> ktheju se jemi me një botë tjetër qëllë në ti përpara më ndonë. Dhe realitetet e diqka tjetër, a? Po, edhe mendoj që i kom bo shumë për, për Gjevdetin në një, një pjesën emocionale dhe në pjesën tjetër, Unë kam punu, po uh, nëse ka qenë e nevojshme, shumë herë që më ka thirë Gjevdetin telefon, kemi qenë të konektu më gjithë uh, ditën, shpeshar i kam lëmë punën teme dhe ja këmë kushtu në një gjysore bisedës me Gjevdetin, nëse pas për është, është ndihë e... depresiv, është e... është ndih, mërziton, nëse është ndihë mërzitun, nëse ka ndodhë diçka në Kosovë që Gjevdetin e ka nëzirë pak për binarve, atëherë kam bisedu. E Kam, uh, kam pas privilegë se unë jam drejtoreshë një klinike, edhe ko mujtë me menagju kohën ti me për përshemë, okay. me okay. thënë, një një gjysë ore mësë më bezdisni, se i kam disa pun të mija. <laughs> në raport me pjesën tjetër të familjes pastaj? Në raport, ne kemi dy djemë, Genti edhe Loriku. Mm -hmm. Jetojnë në Meksikë edhe Po, Genti jeton në Kili. Genti okay. është ekonomist, ka kryu një doktoratur. Dhe dhe keni vendosur me popullu do vende që s'ka shqiptar. Po. <laughs> <laughs> ka qenë, kjo shkumja, Gentit në Kili gjithashtu ka qenë Do shta ju përse e ka zgjithaj, po a i ka kry një doktoratur për ekonomi edhe në Shëbëa, pas ta jo njof me një vaj kilit, jo në okay. Martu dhe kemi një njëp, ah, për, okay. e keme një Nip, e keme po Arbenin. po. Arbeni është Nipi? Po, Arbeni është Nipi. Ti e mërtifik Shqiptarët? Po. Sa bukur me jetë gjatë? E djali tjetër? Djali tjetër është Lëriku, Lëriku jeton me ne, Lëriku studion me eksi, Lëriku tash është me mu në jeton, do më thonë me mu fakt hajde po flasim për aktiviteti, po me që po, po futim e të personalja, po mbesim këtu mande i kalojmë të, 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 të poezia dhe të aktiviteti. Uh, ju, si më thonë, e keni nda mendje tash me që ndrua ty, se e that me gjëvdetin kështë planifikuar një tjetër, edhe, edhe një vjetë e pak, edhe me u këthy mande ju në Kosovë, gjemë cikurisht e ka jetën e vetë. Tash ka ndryshu një qëka edhe po, si e në planet. Uh, jo, edhe si është me jetu, po me interesan shumë në Meksikë. Unë në Meksikë me jetu shumë bukur. Nëse ti nuk uh, Meksika në botë njëhet si shtetë problematik me droga, do. me këto farë bandat e veta që e kanë, por nëse ti e zgjedhë mënyrën e jetës që ti nuk përzihesh në ato pjesë, do më thënë ti mund me jetu një jetë shumë të bukur. Si gjithë mund tjetër, Meksika është, po flasë ma shumë për Meksiko City, është një vend shumë i bukur, është një vend e është një qytet që i ka atë që stilet jetës grumbullume që nuk mundesh është me gjithë dështar në një qytet në botë klima e Meksikës është e jartë zakonshme. vegetacion, fruta, ushqimi, ato ushqimi e Meksikës është në një ndër kuzhinat matë mira në botë në base. E Meksikant janë njërës shumë të mirë, Meksikant janë njërës e si të... E jetoj njëtën shumë, janë popullë i lumëtur, janë popullë që, që, mm -hmm, mm -hmm. që e knaqin tashmen, prezentën, janë popullë që Nëse, nëse ti e mërzitën, ajo është në gjendje me qajt me ty? Jo, no, e janë me patik. Shumë. Um, me gjithat këtë e një në Kosovë, njerë, dyherë në vjetë me patjetër, sa do orë të gjata fluturimi edhe sa do mundime që mund të keni gjatë rrugës, si gjithmonë, e gjeni një mënyrë patjetër, një shkast si. të do mos doshën për, si, për si. të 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 Kore fitëm, tha, po vi, tha, rrallë... Jo shumë shpesh, rrg, jo shum shpesh një herë në vjetë Një herë dy herë në vjetë. E ma ndëj, përgjigja ime ishte që, dëmë thonë, kemi shqiptarë që përshka këtë rëthana, sigurisht, jo përse së duban, po që jetojnë këtu në Evropë dy orë lartë, një orë gjysë dy orë lartë, mm -hmm. dhe a vi një herë në vjetë a zvim. Jo, unë mendoj që ardhja jonë në Kosovë, është si kur vjen edhe i mbush bateriat për me vazhdu ma të tje. Uh, pambarsisht sa mirë e kime një shtetë tjetër, pambarsisht sa ki jetën e mirë të realizume, ndjeheshe e plotësume, uh, kjo pjesa e, e atë dheut është, është pjesë që nuk përmbushet me asgjë. gjë. Mm. më thonë, është një pjesë, një zbrastit cilën e mbush veç kur të vjenë në vendin cilin je. Uh, familja, shërqia, nështëta rrugë, qyteti, krejt ato jënë pjesë, krejt ato jënë pjesë cilat nuk ti përmbush as qytet, as një vend në botë. Unë, uh, ne me gjëvdetin kemi pas planit, këthehemi pas i gjëvdetit i bënd të 65 vite, uh, unë gjithashtu me ndoj më këthy, edhe pëse tash nuk është gjëvdeti, po unë gjëvdeti është këtu, dhe më thonë unë kam dëvdekun i të minë Kosovë, po nuk mui më këthy me një herë se nuk jam një studente që e merë një qante dhe këthejhet, unë kam kryu një jetë tanë me kësik. Ja, një, një, uh, një, një qere këshikullë, ja. Aha, do më thë 25 vite i kemi atje, dhe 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 dhe. po uh, planet e mi a janë pak nga pak të këthejhem. Uh, Edhe profesionalisht? Profesionalisht uh, uh, jam mjeke. Edhe profesionalisht me hapë një shka, me hapë një ordinatës. Po nuk e di, nuk e di, Se i ne kemi nevoj për mjek po na i kemi mjek kështu që... <laughs> edhe në Kosovë ka mjek mjaft, e, edhe ka mjek, mjek, mjek të mirë, po, po ka pra. profesionistë shumë të mirë, po planet e mija jam pak nga pak të, të thehem. Gjyni, falte, mjek e? -e? Una jam uh, uh, mjekësi estetike, i thejmina atje, okay. medisin estetike. Edhe edhe këtu i themi mjekësi estetike, bukër fartë. Uh. Me gjithatë kësaj radhe, këthej është për poezinë. Po, për poezi për fuqi, që është një projekt, një iniciativë, një iniciativ, një gjare artistike për fuqizimin e gruas. Kjo të rikë them kësaj radhe në Kosovë? Po, këtë herë, këtë uthtimi jemi ka qeni pa planifikumë, planet e mija kanë qenë të vinë qëshorë dhe do të vi prapë në mm -hmm. qëshorë, ka me qenë një ardhe ma e gjatë. Tashti shti ka marrë spesifikisht për poezi për fuqi që më kanë fëtu artë polisë që unë i falenderoj shumë se Thash, unë kam fillu që një vitë shkruj poezi, nuk kam kam në i të botum, kam poezi të botume në përgjete, po... E, kje nërmen të abësht një përmledhjen? Unë në shpresoj që po, unë kam poezi për me botu një përmledhje. Sa bukur. Po. Mm -hmm. Ke me po, e ke pas në konsult, para praktisht me po, në i shpi. Po, më kanë ofru, më ka kanë ofru, po deri tash nuk kam ndih shumë e gatshme. Mm -hmm. uh, kam qef me përgatit pak ma mirë. Uh, sa ka ndiku u sa po më ndërësën, poezia gjevdetit të kjo, dhe më thonë edhe... Ko... Jash zakonisht. Ata që e Poezinë e gjevdetit dhe Poezinë e vjollë të sëtë, a e vrej një farë që më në gjashmërije se është shumë na... e natyrë shumë e mënduodhe? Po, më kanë thonë njërë që e shohin shumë ndikimin e gjevdetit të unë, të poezia jemë. Se ke pas t'i uh, profesor në shpi? Uh -huh, ashtu ashtë, uh -huh. edhe Gjevdetin unë e kam pas edhe si poet favorit. Dhe më thonë... Jo, vëshpëse kom pas bashkërët, po më ka pëlqy shumë si poet. Më ka pëlqy poezia ti edhe më pëlqenë edhe sot, Gjevdeti ka qenë poeti jashtë zakonë shumë mendoj unë, jo, ndashta jëmë subjektive, po mendoj që muj me qenë subjektive si bashkëshërt, po jo si poet. Mm -hmm. Se gjevdeti më të vërtet, poezia ti është, është poezia që la, sa hajë religion të prek telat e shpirtit atje më të thellët ku i ki, poezia gjevdeti të prek. Absolutisht, dhe të gjithë të themi këtë, dhe jemi të një mendimi për poezinë e ti dëllirë për poezinë edhe vargun, vargun shumë kjellët dhe shumë. The um, të thellë. Të mungon? Shumë, jashtë zakonishtë. Zakonisht. Jeta jeme mas gjevdetit nuk është të njëjtë. Um, është si... Unë shpesh thëmë, mas i ka shku gjevdeti, është njëtë duesh me patë diçka shumë të bukur, shumë të vlefshme, që ti kështë e vdekë për ato, për me vazhdu me jetu. E kur nuk e ke atë pjesë, dhe më thonë, jetë a duket e pavlefshme. Uh -huh. Të duket e t'il t'ani? Në duket e t'il. Unë kam pas një periodë shumë gjatë depresionit pasi që vdeti ka shku, uh, kam shku me psikolog, tanatolog, me... Kam fillu me te i kalu, e kom pa që duhet më ngri. Nështë të poezia ju ka ndimu, ha? Po, shumë, ju jashtë akunisht. Nuk i dhjë se ka qenë edhe rekomandim, base, e? i njerëzve me cilë tjeni konsultu? Po, ajo është, poezia është një sen që linë vetë vetë prej tje, dhe më thënë është kur kur... Një që qitë e ndjetë, në të shkanë që ndjetë. dhimja dhe, dhe tje ndinë nevoj me, me qitë dikon, e kam qitë në letër ato. Mm -hmm. Nuk ka qenë asë njëherë, ajo mendimi jam që, o, të bohna unë e poete, se të pas atë... atë, atë ambicje. Do më thënë atë qëllim, atë ambicje, kisha fillu shumë maherët më shkru, Po kjo ka qenë thjesht nevoj, nevoj shpirtnore, jemja që me fillu me me, me nëzirë dhimbjen që e këm pas, që ma ka shkaktu i ke a gjithë detit. Edhe përduket mm. në fakt, edhe përduket në shtasë, si, nuk e di si, si, si me e përduar, mm. po përduket një farvashdimësi e poezis në familje mbajra, ja? Të, e la gjithë detit aty ku e la <laughs> dhe po e vazhë para në vjolë, ca... Unë shpresoj edhe pse me ndoj që jam shumë larë gjithë detit. Oh, po, fëmite, kanë në gjendë, kanë të rëshëguar në gjendë, uh, të ti... Fëmite janë ma shumë Në dashtë ta kanë të rashëgu, po nuk uh, djali madhë për shemull uh, uh, ekonomisë që është, uh, e ka muzikën, i bjenë gitarës shumë mirë. Për në një farë po, po, ka një artë. Loriku, art, për, për, për momentin nuk ka në i unë edhe pse shohë shumë gjana gjevdetit e Loriku, po uh, të shkrujnë asë një anë, uh, nuk, nuk asë as i madhe, asë Loriku nuk kanë Ndështë ta mundë, unë kam fillu më shku ma shumë, shumë vjetë. Ndështë ta ta fillu në dikur, po uh, ma shumë janë shkencorë. Ma shumë shkencorë, mm -hmm. po duha, po praktikë. Bukur, këj projekt ë, është një projekt që naturisht në zitë dhe fuqizon gruan dhe për mes artit, për mes poezis, për mes fjallës shkruar, për mes fjallës bukur, i ndimon ato në shumë rëthana të jetës. Uh, si e cilësani? Poezi për fuqit. Mendoj që është një projekt shumë i rëndësishëm, e, një projekt shumë i vlefshëm për poezi për fuqi për femrën, për gruan. E, I përgëzoj ato që kanë organizu, kam pa që kanë me marë pjesë disa femra mjaftë mm -hmm. fuqishme, mm -hmm. i kam lezu disa poezit atyne, e kam pa projektin që e kanë shumë të rëndësishëm artë polisë, Unë i kam zgjedhë disa poezi, poezia jime kryesisht është më shumë për gjevdetin, dhe më thënë dhimbja për gjevdetin, po kam edhe poezi tjera ku kam ikë pak për i rrugës, për A, i dhimbjës për gjevdetin. A keni varë që të kujtohet momentalisht? Që so, unë jam e dëshuruar pas poezisë dhe natyrshme që kam dëshirë në interpretojsh diçka. Kje të kujtojt ndë një varë që... Mujë gjerë... me gjithë në telefon në dishka. Ok, shpo, me, me shumë që... Mujë me gjithë në telefon në dishka, se kërë me në shumë. do të nalizosh për shumë në të fundit, ose dishka që e kje ashtu ma për zemër, po mirë mm -hmm. mir, kishme qenë me e pa dishka, ose me dëgju dishka prej poezisë, të me. Pa tjetër, se është dishka shumë shumë e bukurë. Edhe në fakt, aja që thua gjithmonë, Alket, dhe më jep një dhimbje... Ta jep një kërje dhe, po... Ta jep një, një vepër të madhe, një kërje dhe... po e lezoj një poezi që kam shkru tash në fund, se okay. kam mjatë, është poezi, do më thënë e pa përpunume. <laughs> ok, pa. Derisa për fundon dita, e shohim sa të pavlefshëm kemi qenë, e shohim sa shumë kemi humbë, derisa jetha për shkon ka fundi, e ne prapë vizatojmë buzqeshje në fytyr, edhe pse në ditët që nga kanë mbet, nuk shohim asgjë tjetër përvesh një zbrasësie. Mm -hmm. Më të është poezi depresive gjithashtu. A, Mirë, vret, dukshëm shumë zbrastia që kalën, i ke një rjutë më të dashur të familjes, i ke gjysmës tjetër të shpirtit, i ke një poetit të madhë, dhe naturisht që ka lënë zbrastin në gjithë në Shqipe, imaginojeni si sa ka lënë zbrastin në shtëpi, në familje të grue, e të këpimit mire vetë. Dhe e vetë mja mënyrë për të ashuar malin është po, vazhdimësia e letrës, vazhdimësia e vargut, mos shkëputja, kujtesa për të um, neve ato buqetat me lule që i adërgojmë dhe njerë letjene dhe këto tufat me, me vargjë, me, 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 me grumbu i shkronjash që, që i shkojnë poetit. Në këtë formë e kujtojnë më zbukur, ja, po jo? Ashtu është. Un... Ne edhe kërë kemi qanë, kërë ka shenë gjevdeti, nuk, dhe më thonë, festat të tona, këto për, për vjetori martesës, të për këto, nuk kemi qenë shumë njërës të luleve, të këto, më shumë kemi qenë njërës të fjallëve, të poezive, një shishe me vend, dhe shta kemi hapë pori. dhe uh, shpesh her ka ndodhë që gjevdeti më ka thirë dhe më ka thonë, vjolë, kur po vjenë? kam thon Xhevdet mos më bën presion se unë kam pacient. Jo jo veç kam shkruar një poezi po të mirë, po duhet ta lexoj kur të jem. Cila është krye poezia e ti? Që ti e kujton? Cila është vepra e ti më e bukur? Te <të> te te kush vepër ose te kush poezia te cila krim të ri ose prodhim artistik ka hedhë më shumë mund në që që ka bo me shumë qëtë. Po Gjevdeti ka qenë poet në Meksik, për shumë o dhe ka në poet i dhimbjes. Uh -huh. Gjevdeti ka shkru shumë për dhimbjen, për për dhimbjen njërzore. Si kur e tindrë që do të pikët e arët. Po. Ka shkru dhe për dashurinë, Gjevdetit pas i ka vdek, është, ju ka butu i libri Unaza a Saturnit, e siri është një libër i vetëm i Gjevdeti që është prej fillimit deri në fund me poezi të dashurisë. Uh -huh një poezi që në në e du shumë, që në fund të botu, mm. duhet me pas këtu, është duke zgjuar djelen, që është poezi që është në dërë të fundit, në dërë mu, që a e kalen? Po, okay, tash, edhe e dhe ato do të gjuhi këtu. Me, me, me të gjuhi. Ndërko ka lën një bibliotek të pasër, sigurisht. Shumë, jashtë zakonisht, që vdeti ka mbi 25 vej pra me poezit botuarat në Shqipë, ka të përkëthy me në shumë gjuhë, në gjevdeti ka shkru dhe spanisht, ka në, në spanisht libra, Spanish. ta shë janë të, duke e botu në spanisht veprën e, e përgjithshme të gjevdetit. Kompletin, a? Po, universitetin që ka punu. A ka lënë, në dorë shkrim? Po, dhe dhe vjolës, po, kalen, po, e shkrim, po, gjevdeti, para se me vdekë, ka dorëzu, për shemë, unë aza që cila ka dal një 5-6 mujë pas vdekës gjevdetit. Po vjetë, ka dal libri Angelus Novus, që është dëbutu nga shtëpia e, derada, rada, mm -hmm. që ka qenë dërshkrimi që deti të lënë në kompjuter, i pa përpunum, edhe ne jemi mundu bashkë me zyrafet e shalën me përgatit në mënyrën cilën gjevdeti e kishë përgatit, Mendoj se e kemi arrit jashtë zakunisht, mm -hmm. dhe pse nuk e di gjevdeti që ka kishë thonë në këtë moment, <laughs> po është një libëri që... A e keni përgjigjë cil... vetën edhe që ka qenë përgjigjë? A e përve... keni posë këtë diskutime vetën? Qa do të thoshtë po të adin Po, e kemi pas, po unë e mendoj që e kemi, knosm, e kemi realizu mjaftë mirat librin. Të ju falendëru zyra fetës e cila nje jashtë zakonisht mirë po edhe, e zinë e gjevdetit, edhe e ka arrit në 7-90%. Më ndërkohë dhe, për... dhe po lezoj për... Që unë... E gjithë? Po e gjithë avjërshëm. I kam duke zgjuar djelen edhe pas shëmtuar, e shëmtuar, që po e lezoj pas ditë e shëmtuar, nëse kemi kontët e lezoj ju, Po, të e, dyja atë janë të du. Po. Pas ditë e shëmtuar është njëlib... një libë, është një vjeshtë si la është botu ma herët në 2015, në copa i me qëllit, që është libër në dy zhu, copa i me qëllit edhe mi ka qitë që është në Spanisht edhe në Shqipë. Kjo është e 2015 që do të lezoj këto dhe pas taj do të lezoj që. Pas ditë e shëmtuar, era e zezin dhez yët, pas ditja është shëmtuar, a që shëmtuar sa që dhe nëna në sajnë nuk do të mund të adonte. Unë jam i vetmuar, që një em gjithashtu ndihet i vetmuar, në dritare që andimri. Dhe ka vazhdojnë të përtyp një piesë shumë të dashur të jetësime. Dhe më shumë, do të ishte mirë të vinte vjolësa, të shtriheshim në shtratë, të pinim nga një godë verë të kuqe, ose në qofë sa jo do të donte, do të pinim qaj të zi. Pastaj, do t'ja shpërthëkoja këmishën, do t'a liroja djelin, zoqët dhe lumin që bardë brenda trupit të saj. Në dritare ku isë të mërësish dimri, do të ishte mrekulushme malkuar qofë, që ajo të vinte. Oh. Këta me sigurika është kërë gjithë detën e herë kërë ju ose... më vënun, ose... Ti ke qenë në pacientë, <të> dhe i ke munguar. Edhe kjo është... Kur i ledzonë sot? Hë? Kur i ledzonë? Unë është shpesh i ledzoj edhe qaj. E di. Aha. Dhe i fshin lot me vargjet e ti, si kurse edhe e ke qenë në një... Ashtu është. A, a, a kjo edhe di shkatë të fundit? Po, po, kjo është duke zhuar djelin, është duke zhuar djelin Po. Edhe kjo është poezi që kam favoritim. Edhe që është shkruar vonë? Vonë, kjo është shkru... Edhe është gjithashtu që, po. që ju kushtuat juve. Kjo është shkru shumë vonë, nuk pëm kujtohet libri në cilin libër është, po është ndër poezit ma vona. Në një kafe me ma, me, ma, me nanë? E, e, në kafe dhe në mama? Po, një mm -hmm. kafe me na, po nuk e di ashtë kjo, po nuk jam e sigurët, po. Dukë është gjuar djelin, që të dy pëm dhe vetë mja gjë që kemi janë kujtimet e kaluam jetën me hapa të mëndhenjë, u dhëtuam në për ersirë, kemi qenë të dobishëm vesh për ata që ju kanë friksuar natës. Tash, hapë krahun të lutëm, dua të bie, të mbërsthes kokën në krahronin tëndë, të pushoj pak nga bota. Jam hiri që refuzon të harroj se një heri shte zjarë, dritë, se ishte dritë, se ako ma është gjallë. Në mëngjes, më duhet të ngrihem, të t'i pudh buzët, se dikush duhet t'as gjoj djeli nga gjumi. Këtë e kom po sashme, sepse vargjët cilët janë këtu, ku thotë gjëvdeti, jam hiri që refuzon të harroj se një heri shtë zjarë, këto vargjë i kemi shkru në vargjë gjevdetit janë të gëvendura. De, aha, aty, po. Po. Si e, uh, e kemi zgjith, disa, e kemi pa disa vargjës zgjithuna, po në fund, kemi arnë përfundim fundim që uh, janë vargjët që e identifikojnë shumë gjëvdetin. Mm. A i nuk ka ikur, a i është për brenda teje në një formë apo një tjetër, jam totalisht e sigur, përderisa si bashkëshorte e ti, si njeri u i jetës, po vazhdoni, ato që a i la në gjysmë. A i që nuk mderet, e përfundoj, po e vazhdoni, dhe ndjehën një krenare për këtë. Panem shumë. Unë më lëngjeva vërtet fort, sepse mund të para ndjejnë ndjesin që kishte, dhe vetëm forca, sepse kjo ndjesi e buku që të ka ardhë, aksidentalisht për shkruar poezi në moshtë të shtyër, është nga dështore. Falem dirit, unë shpresoj që po, që është bekim, me mujtë me, me qitë dhimbje në letër, është, është një bekim. Oh. Uh, unë shpresoj që të është dikone dhe që